dotse. Pret në një shoqe këtu e këzon dvi? Së për tasë. Po s'po rridot, be, mama. Në vodë. Nullë. Ku janë syzët e tjera, Egzon? Jo, të tjera, ku janë? S'ti të tjera, po. Po, Igor është do syzët, Igor e... Fajte, sot do më kuqet e... Pra të që kishe kështë dyshime? Ma vonë. Ma vonë? Ma mirë, se se vonë shko tani. Në është të zonët. E fletë goja para mëndjes. Në asë njerë, së voli unë e pa më nujtë që në rritën. A do rishë me ka që bënë zgjuar? Kushe di sa femra, po thonë amore, e këzën, a t'isha dhe unë vend të këzën, t'isha dhe unë vend të kiqe, zë. Shumë. Ku do iki kjo kiqja? Edhe kjo kiqja mos e lërë hatë e këzënin. Tu të vëtu femra për me i këj shvisë. A mërzit është ti? Në t'a përjetur e kështë? Këta më shku dhe në finore bashkë. Bazaj në natën, pas natës finale që do bëjmë. Maroj nata, do i kje, për pasaj. Ka më shku në shpi. Më nojt më ullun të e më një o ditë të rështë. Okej, për pasaj. Mas në stabilizohen më shia. Ja, vresh do marrësh në telefon farë? Folim në avon. Farë, do marrësh në telefon, ja vresh? Ku humbe birë, ku je, ku humbe? Shpi taksit edhe në Gjakovë. Dhe shpi halësa? Po ku? Hotel. Sa ti dorim? Sa dushë.